Me siguri po thoni me vete, po kjo pse qesh? Por ja që unë ditë jem edhe serioze fare për shumë, ja. Edhe? Opa? Të qesh prap. E vutre? E bukur është se nuk kam ndonjë arsye për të qeshur apo për të qarë. Ti jesh bëj çfarë të më shkrepet, pa u zhytur në meditime të menduara gjatë që më shkaktoi një si ang, një si frik, një si, nuk e di, quajeni si të doni vet. Kështu pra. Për një burr normal, unë jam e shkrehur, e çmendur, e lojtur. Quajeni si të doni, por ideja është që kam një vit mangut. Për një burr normal, po edhe për një grua normale. Ndonëse, do me thërë për një njëri normal, ndonëse unë e kam pak të vështirë të daloj dhe të kuptoj se qëfar është njëri u normal. Kush është? Qëfar është bërë njëri u normal? Në base është, burrat normal janë ata që karakterizohen nga një sjellje shqimtare dhe diplomatike, ose më sakt ka një mënyrë të shprehuri që mbije në sy, pasi bashkëbiseduesit nuk i thon thjesht trap, por zgjedhin fjalë të tjera si, mendoj që je jo fort i mençur për ta gjysmë më fyer tjetrin, duke i thënë në thelb po trap. Por amaja kanë thëmë bukur, duke futur edhe një i menqur, sepse i menqur t'ingëllon më bukur, me gjithë se shëqërohet para nga një jo fort, që i gjitha bashk bëhet jo fort i menqur. Nga një ran, ti thuash dikuj që është trap, do të ti thuash vërtet që është trap, është serioze çështja. Apo normal quhet ai që jep rëndësi vetëm parave dhe në emër të lakmis është në gjendje të bëjë çdo gjë. Të vras jo vetëm të tjerët, po edhe veten. Kur mohon atë që je, vdes nga pak çdo ditë. Besoj, mendoj unë në çmendurinë time. Apo normal është ai që njeh veç etjen për pushtet. Apo mbase normal është servili që thur intriga, pardon, më sakt ai që lëpirje pas lëpirje, tani para se ta depozitoj gjuhën në gojën e vet, i duhet ta palos. Tani, jo, unë si e çmendur që jam, si e lojtur mendsh, nuk mendoj dhe duke mos menduar, bëj natyrshëm ato që më thot truri, më kupton, kështu që më ndodh që të pi cigare pa e vrarë mendjen për shitsen e bukës te klagja. Nëse ma ka qefi, këndoj bërtas, qesh. Qaj, qaj, mëre pa paralel mërin fare. Nëse më bëhet qiqi, për shumë lune bëj, gje një qoshe simpatike, do me thënë, sigurisht gje qoshe simpatike, por ama nuk torturohem. Sepse luksi më i madh që kemi ne të ikurit nga mendja, është mundësia për të thënë dhe për të bërë atë që duam pa frikë, pa turp. Se si budallënj që jemi, përgjithsisht nuk u bie ndër mend për ne njerëzve, ose nuk na llogarisin fare. Unë për shembull, si e çmendur që jam, nuk i vëm fare mend orës. Ha kur më hahet, pi kur më pihet, fle kur më flihet. Nata për mua quhet natë se në qiell del hëna, dita quhet ditë se në qiell del dielli. Pjesa tjetër nuk më duhet mua ora. Por mos mendoni se unë kam punë të vaj, ë? Jo, sepse ka ca herë. Jo shumë herë, po ka ca herë që edhe unë dua ta shkel një herë këtë rrugën e normalitetit. Dua të vishem në atë petkun e hipokrizisë, kënjeshtrës, liksis, zilis, lakmis, edhe të marrë pjesë me gjithë të tjerët në këtë sfidën e madhe që quhet jetë. Juhu! Më byll sytë, e me gjithë se çfarë nuk bëj që mos mendoj, truri më bëhet si centrifug, e me mendime shëtis nga një cepi botës në tjetrin. Nuk jam vetëm vetja ime, po jam disa vete një herësh, bëhem piktore, muzikante, pilote, poete. E tini që brënda vetes në njëherë të qoj muzikë. La, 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 tring, tring. Me gjithse unë këndoj keqë, është një muzikë e ëmbël që më qonë lartë, më ngre lartë, edhe së mbyllur o shohë vetën fëminë, të rinjë që bëhen një duke valzuare, duke më dhënë shpresë. Por unë jam jashtë orbite dhe nuk kam fuqi për të pyetur veten
pse nuk e kam planuar jetën, se është edhe ca si vontja një stani, kuptoni? Unë jam e çmendur se nuk dua ta mendoj, se nuk ja dola ta jetoj dhe tani s'di nga t'ja nis. Nuk është as e hishme, them që në këtë mosh tani unë t'ja nis me pranimin e jetës, t'ja nis me shitjen e vetës. Leqë nuk ka as kërkesa, them, nërkohë që dikur nuk e bëra. Do me thënë, unë nuk e bëra kur doni të më blinin, mire kam, se nuk doja të njollosesha. Se që kisha një neveri për servilët, edhe për ata që servilizmin ma mashisnin për virtyt. Se që kisha një natë për ata që jepnin rëndësi vetëm dukjes. O, i buaj, a i shumë të gjitha këto, sa zgjodha mos mendoj fare. E di që jam patetike, por ama unë, ndryshe nga ju, vishem si dua unë. Unë mund të vëm bathjet në kokë, more. A, po, ti vë si kapele. Ose në verë, në piskun e vapës, unë mund të shëtis me palto. E bëni dot ju? Jo, nërsa në dhjetor, në atësar, unë mund të vërdalisem lakuriq. Nuk kam ftohtë, e dini pse, se e kam zemrën në ngrot, prandaj. Unë mund të hidhem në litarë, të bëjtë të tjerët për të qeshur me batuta idiote, ose të jem vetë unë ajo me të cilën të tjerët qeshin. Sepse pra ta unë jam askushi, jam pa fityr, jam pa hemër. Në të vërtet kush jam, pra kush jam unë, kush jam? Jam Vetja. Po, unë jam Vetja.